Amortizimi i rrugës Dali Peza në lagje numër 17 të qytetit është kthyer në një shqetësim për drejtuesit e automjeteve, të cilët janë drejtuar redaksisë së televizionit Adrianet për ta pasuruar problematikën. Siç duket edhe nga pamjet në këtë segment rrugor, asfalti është çarë ndërsa janë krijuar gropa të shumta. Po shumë problematike, vërsetat hapt, gropa. Jashtë standardit, krejt. Infrastruktura rrugore në Durrës është kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për qytetarët. Në të njëjtën kohë, amortizimi, mungesa e pajisjeve statike për matjen e shpejtësisë, sinjalizimit si dhe ndriçimi janë disa nga faktorët që ndikojnë në rritjen e numrit të aksidenteve. Nga ana tjetër, gjatë kësaj periudhe vihet re dhe qyteti është kthyer në një kantier ndërtimi. Po punohet aktualisht në disa segmente kryesore rrugore ku qytetërisht ndërhyjet vazhdimisht, duke krijuar edhe kaos në trafik. Për qytetarët është e njohur kjo praktikë pune, e cila në vend që të japë zgjidhje problematikës e thellon më tej atë. Si në rrugët ku ka nevojë për rehabilitim, siç është edhe rasti i segmentit Dali Peza, i cili nuk është i përfshirë as në listën e rrugëve ku do të ndërhyjë gjatë këtij viti, nuk ndërmerret asnjë investim, ndërsa bëhen dhe ribëhen të njëjtat rrugë të qytetit për qytetar.